90 vjet më parë, vajza nga Vlora Marigo Pozio i dhuroi këtij qyteti flamurin e qëndisur me duart e saj dhe që u ngrit nga Ismail Qemali si simbol i ditës së pavarësisë. Sot Marigo Pozio dekorohet nga Presidenti i Republikës me urdhrin lart kombëtar pas vdekjes për aktivitetin patriotik. Presidenti i Republikës i jep Marigo Pozio pas vdekjes urdhrin e flamurit kombëtar në shenjë nderimi për gjithë brezat që i dhanë pavdekësinë kombit dhe flamurit ton. Jo rastësisht gratë e njohura të artit, politikës dhe fushave të tjera kanë qenë së bashku. Ato morën pjesë në kuvendin mbarekombëtar të gruas shqiptare që u zhvillua në këtë qytet. E ftuar nderi ka qenë ish-kandidatja për presidentet të Kosovës Flora Brovina, e cila para pak kohësh u lirua nga burgjet serbe ku qëndronte si e burgosur politike. Sot ajo është një nga 35 deputetet gratë të parlamentit të Kosovës, ndërsa Shqipëria e ka ndëruar atë me urdhrin e lartë të Nënë Terezës për veprimtarinë në dobi të çështjes së gruas. Zonja Brovina ka marrë si dhurat nga mbesa e Ismail Qemalit një portret të patriotit. Kumtesën e parë në kuvendin mbarekombëtar të gruas shqiptare mbajti presidenti Mejdani, i cili theksoi domosdoshmërinë e pjesëmarrjes së grave në organet vendimarrëse. Në vijim të kuvendit kumtuan edhe ambasadorja e kombit, zonja Nermin Vlora Falaski, nënkryetarja e kuvendit, zonja Magbule Çeço dhe personalitetet të tjera nga diaspora. Gratë pjesëmarrëse shprehën shqetësimin për mungesën e përfshirjes së tyre në poste drejtuese. Nga 47 institucione në qytetin e Vlorës, vetëm 8 drejtohen nga gratë. Këtë shqetësime ka konsideruar të drejtë dhe deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës, Flora Brovina. Vetë pjesëmarrja e gruas shqiptare në parlamentin e Kosovës, që është themeluar për herë të parë dhe e quajmë parlamenti jon, është i kënaqshëm. Dëshiroj që edhe gruaja në Shqipëri të ketë një përqindje të tillë sikur është në Kosovë, natyrisht me vlera, sepse edhe ne nuk prezentohemi formalisht, por prezentojmë me vlera. Kuvendi mbarekombëtar i gruas shqiptare i zhvilluar në Vlorë i mbylli punimet po sot.